Manjani kam rritur në studio. Ylli, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Kjo paralelizmi që u bë me Sri Lankën, një pjesë e jona nuk e njohin Sri Lankën, një pjesë e jona duket sikur ky krahasim është i tepëruar, por në fakt falimentimi i vendit ose shqetësimi për falimentimin e vendit është një shqetësim permanent që kanë patur këtu mendje të mençura, jo vetëm të ekonomisë, por të ligjeve, të politikës aktive, për një lloj mundësie që Shqipëria të falimentojë njësoj. Të zhdukur krahasimi i drejt apo ai shërben më shumë si një ekzampël. Ti nuk e shikon, ti nuk është çështje falimenton apo s'falimenton. Se këtë më thon drejtë nuk i beson njëri. Aq më tepër ne që shtetin e quajmë diçka jashtë nesh. Nuk është pjesë e shtëpisë tonë, është një shtëpi e dikujt tjetër. Por shiko, gjëja fillon e bëhet serioze. Sri Lanka është diçka shumë larg. Këto me së në njohim ose Urelin ose Sirikodrën. Nuk dim nëse tjetër. Por çështja është që në kuptimin e rrugës Sirikodra. Çështja është që ngjarja filloi të bëhej e asocueshme me ne kur dolën ca foto dhe na u sollën në vëmendje se si Arjan Velije kishte dhënë mend atje për ekonominë e Sri Lankës, për modelin ekonomik. Dhe me mend e Arjan Velis i bie që Sri Lanka pas ka shku aty ku është sot. Asociacioni më i thjeshtë është që një minutë, po me mend e këtij, po qeverisë Tirana, ose me mend e këtyre, po qeverisë Shqipëria. Dhe ti vëmë një vizë bilancit, të shojmë ku jemi, vazhdojmë, borgji publik, që me, duhet jetë ke afer 100%. Ti edhe gjithë që a thonë shifrët zyrtare, po borgjin e ka... Dhe borgjin shiko se shqiptarët nuk e logarisin fare borgjin publik, se thonë që jabë borgjin nuk është në gjë. Kur i pëllon vetë, për shumë, kur pysja në ekspert të ekonomisë, ore më spjego thje, zhdo më thonë borgj publik dhe si ndikon të kun. Gjuha e drujnë të ekonomistëve është se kjo është norma me interesim inflacionit, me futja kotu, stopon, nuk një gjë, nuk mërvesh asgjë. Por disa mendimtar, prakticien, thonin me kohë që borxhi i lartë publik çon automatikisht në çmime të larta. Ja ku jemi. Ja ku jemi. Dhe në qoftë se më përpara njerëzit nuk e kuptonin fjalën inflacion, e kuptojnë tani. Ja ku jemi. Çmime të larta. Nuk kanë hiç lidhje me Ukrainën. Zero lidhje me Ukrainën. Ne nuk kemi luftë me Ukrainën, as me Rusinë. Nuk kemi luftë me kërkën, se s'kemi takat me luftu me kërkën. Ne kemi luftu veç me vetën tonë, gjithë jetën tonë. Kur nuk dim të luftojmë dhe s'kemi për të luftuar, nuk kemi luftë. Nuk kemi luftë, po kemi çmime të larta. Pse? Sepse borxhi publik është i lartë. Ja ku është përgjigje e borxhit publik. Ja ku është modeli nr. 1 i Sri Lankës. Rrit borxhin që të rrisësh çmimet nesër. Dakord? E dyta, informalitet pafund. Drog. Tashash, bre, që të flitet hapur, ma qeveria thot të legalizojmë tashi, thot, që s'kemi gjë tjetër. 2 milion shate eurove, qunat këte, në fakt nuk janë për qunat e Londres, janë për qunat e Tiranës, kote nga tranë qunat e Londres, qunat e nuk janë budalej. Se i din budalej ato qunat e Londres ta, si një legat të, nuk ka qunat e Londres, nuk ka legat ta, nuk i beson kush nga Londra këta, këta i bën për vete këta. Ka 2 milion shak të rrëth e rotull në Tiranë, që i bën për vete të vetë. Dhe kjo është gjithë historia e asaj që quhet amnisti. Tu është Sri Lanka, këtu është Sri Lanka. Ku e kërkojnë Sri Lanka? E kërkojnë Sri Lanka, jo më në Tiranë. Këtu është. Domethënë, një model ekonomik i cili nuk bazohet tek rritja, rritja reale, tek ekonomia reale. Me shihemi te ekonomia reale, po shikojmë gjithmonë më shumë që ekonomia përqendrohet në këtu, pesë gishta. Nuk janë më 10, 1. Shumë pak njerëz lëvizin parat. Të gjithë të tjerët janë argatët e këtyre ose argatët e qeverisë që është diku këtu. Sri Lanka pra. Kjo është Sri Lanka. Qa doni? Doni që të mbesim të dita që të mos ketë më edhe valutë për të bler naftë dhe për të bler ushqime? Vjen logjikshëm. Vjen logjikshëm. Nuk është se themi ne, po vjen logjikshëm. Erdhin Sri Lanka. Vjen ajo. Sepse në modelit të kësaj natyre, aq më tepër që asociacionohen me fytyra që kritikojnë gjithë me gjithologjinë, po gjithologët janë diçka, sepse marrin vesh nga diçka nga pak në të gjitha, po këta janë hiqologë, janë pa brek fare, zero, e kanë trurin ploç, din vetëm një gjë, kanë vetëm një qelizë, si të vjedhin, si të rjepin, e bëjnë mirë këtë punë. Shifini inceneratorët, shifini, shikoni, unë e kam thënë që është skem piramidale që në fillim,
Ky është një sudë e shtet në thelb, në vetvete. Se sudën e njohim si model ne. Pra ne përmendojmë fjalën sudë, se të thush fjalë të mëdha nuk i kuptojmë ne. Por kjo është thelbi gjësh, sudë e shtet. Domethënë, hajde të marrim ca lekë këtu, sillni lekë ju këtu sepse duke i futë te ky mekanizëm këtu do dalë diçka më shumë. Këto historitë e plenave, e mbetjeve, ne e dim këtë gjë që në gjithë Evropën i menaxhon mafia. Dakord? Dhe në Shqipëria, me trenë generator që nuk ka nevoj as për gjysmën e tyre, sigurisht që është një histori mafioze. Është një histori e pastër mafioze. Ishte fjala për gjithë prova, ka lidhje me shtetin apo s'ka lidhje me shtetin, dhe këtu ne kemi diskutuar thënien e famshme të Edi Ramës që përgjësia është individuale, po patjetër individuale. Por çfarë ndodh? Po sigur u bën si shumë të individët. Në rast vërimtari të tilla që ti përdor emra pleq, që ato çkretës dëngjë fare, dikush është në azil, dikush është hallën e vet, mbyllin ngrysin ditët e fundit të jetës. Përdorin të vdekur. Përdorin të varfër. Përdorin edhe të rinj. Ka të rinj shqiptar që kanë në llogari bankare goxha shuma që nuk i justifikojnë në asnjë rrethan. I përdorin sepse janë papërgjesh, realisht. Dhe i përdorin për çfarë? Për të pastruar para ose për t'u shmangur detyrimeve tatimore dhe, me keq akoma, me parat e shtetit. Ç'a quhet kjo? Mafia. Kjo është për kufizim, nuk e them unë. Është për kufizim, lexoni, hapini kitapet dhe mafia e ka në veprimtarinë e saj këtë lloj aktiviteti, të përdorë të objektit për të kryer atë që do të kryej. Kjo quhet veprimtari mafioze. Dhe kur këtë e bëjnë shtetar ose me parë publike, kjo quhet shtet mafie. E pastër, pa asnjë hezitim, ne duhet ta pranojmë këtë gjë. E dikush e keqja e kësaj pune, e keqja e kësaj pune është se ne kemi keq përdorur fjalën mafia në të shkuarën. Sali Berisha po e ka keq përdorur fjalën mafia në të shkuarën. Dhe kjo është arsye pse Sali Berisha nuk e besojnë ata që nuk duan ta besojnë. Sa herë thot ai fjalën mafia sepse ka keq përdorur për rastet që s'duhet ta përdorte. Sot është ulur këmbë kryq mafia, është midis nesh, e ulur aty. Me shumë veprimtari. Atë që mbledh ato kanaçet, e pat sot te Spaku? Spaku ka ko, tash i duhet merret Spaku patjetër, se Spaku është bosi krematorium i pisliqeve mediatike për të pastruar këtë lloj situatash. Dakord? Ja pra ku jemi. Ja pra ku është Sri Lanka, ja ku është mafia, ja ku është shteti. Çfarë ka në këtë histori? Duam, s'duam ne, një gjë ka ngel. Sa para informale është një tub parash informale që përgjithsisht i sjell droga me të cilën ne kavërdisemi. Dhe që do të rrish sa më urt që të marrësh në një para nga këto që të mjetosh. Të shkrysh në artikull, të bësh mundësisht në status në Facebook, po të kesh në media akoma më mirë, që ti ta përdorish në raporte të caktuara, me qëllim që të fusish dorën ka i kanali, ka kanali jo xhona, por kënej deg që të ka thon ku të fusish dorën, marrësh sa para dhe duar të rkisë. Dhe kur vjen dhe dita e votave, pastaj sigurisht që fitojnë këta që janë me reklama më të mira. Kjo është situata ku jemi. Ylli, duhet ta qyjmë Sri Lanka, qyjmë Shqipëri, s'ka problem. Alarmi është i vërtet, substancial, real, nuk duhet marr me shumë seriozitet në konsiderat. Po kaç kemi ne praktikisht në dorë, në sensin që për ta thënë duhet kesh mendje që lëvizin bukur, që kanë një sens analitik, që i zgjidhin gjërat e pazat për të kuptuar çfarë do të për të mirën e tyre, për të mirën e të gjithëve. Tani flasim pak për individin i cili lidhet me një ngjarje të caktuar. Pra për rolin e tij. Shpeshherë roli i individit ka qenë i pakuptueshëm, vetë individi ka qenë hije, zakonisht natyrisht ka dhe momente kur ti dëgjon për shembull që është një përgjegjësi individuale ose jo, nëpërca navigime relativisht fluide. Cili është Teo Jacobs? Shiko, unë nuk e njoh nga afër këtë njeri. E kam parë, e kam lexuar, kam googulluar për të. Më ka bërë përshtypje në informacion direkt, do të thënë, në rastin e prokurores Elisabeta Imeraj, kur ky ishte shumë pasionant për të ngjeshur një çështje të paqen.
Dhe ishte fjala për kujdo një skandal në zyra dhe... Jakobs është njeriu që ka drejtuar nga pipamja teknike profesionale reformën në drejtësi. Jo, jo, nuk ka drejtuar reformën në drejtësi. Theo Jakobs është një nga ekspertët e ONM-s, operacionin ndërkombëtar i monitorimit, që ka për detyrë, dhe ka rënë dakord me shtetin shqiptar ONM që të mbikëqyrë monitorojë dhe të jetë në rolin e vëzhgusit dhe të sugjeruesit në procesin e vettingut. Ky është misioni i Theo Jakobsit dhe gjithë si puna e Theo Jakobsit. Tani, Theo Jakobsi i ka dhënë vetës një mandat më shumë se sa që mendon që ka dhënë mandati punës ti, apo marveshja me shtetin shqiptar. Sepse Theo Jakobs mendon që është prokuror mbi prokurorët. Dhe të thash, mua më ka bërë përshtypje se si donte ti me çdo kusht ti ngjishte një ngjarje të paqenë, një skandal të brendshëm të ONM-s. Ishte një skandal, që u ndodhi atyre, nuk era si ndodhin të gjëra, nuk është në një hataj madhe. Dhe rëmova për atë skandal dhe personi i skandalizuar, që ishte objekt skandali, ishte shoku i Theo Jakobsi që kishin qenë të dy në Kosovë. Të dy të akuzuar në afare të kësaj natyre, po në Kosovë. A thash, ua, si ka mundësi? Ta që nga nëzyrtar të akuzuar në Ulex për gjirat kësaj natyre, madje një prokuror britanike, lexoni The Guardian, që fitoi gjyqin erën e fundit nga institucionet britanike. Një prokurore britanike, këtë zotëri akuzon dhe për korupcion, më. Në Kosovë, më. Për korupcion. Ajo për një sinjalizim. Zyra... Të cilë në përpo që fitim ishtë ambyllin, pastaj... Po, ishte e tmeshme. Dhe po them në Bruxelles, misioni e Oleksit i drejtuar nga Theo Jakobs, konsiderohet dështim, si nga më të dështuarit, që ka patur bashkimi Europian në jerë. Kjo është CV-ja e këti njeri ju. Se po shofë sa shënja, kështu që i bëndë sa artikuj me pages, që i shtënë që kjo është një mrekulia i mbretërisë Belgjikës. As një lidhje, as një CV nuk e njohem ne këti nga Belgjika, s'dim fara që ka po. Kjo mund të këtë qenë 18 vjeç në Belgjikë. Kjo është një ekspert, paguat me ekspertiza, një ekspat, që paguat me para kështu IPA e me më thetë thash, edhe e shetë vetën si prokuror tjerë zakonshëm. Ndërko është i akuzuar, gjithë anë e kushkon për skandal. Por vim të kë Shqipëria, dhe pse më bënë përshtypje mu kjo, dhe pse reagojnë dhe këti njeri ju. Si guxon kjo? Si guxon? Me çfarë mandati? Cili është mandati? Legal. Të më citoj një rregull të vetëm të shkruar dhe unë të rriqem. Që t'i japi të drejtë vetes ai në sallën e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, të bullizoj antarët e vettingut dhe subjektet e hetuara. Pa prova dhe pa fakte, si e bën ai? Si guxon ta bëj këtë? Unë jam qytetar i këtij Republikës, nuk kam asnjë detyrë publike. Por në është për të vënë, për të zgjedhë ndërmjet një Theo Jakobsi dhe një të korruptuari në sallën e gjyqit të Republikës së Shqipërisë, unë zgjedh të korruptuarin shqiptar, sa shqiptari imaj. Dakord? E para dhe e dyta, unë nuk jam dakord dhe jam një nga kritizerët më të rrept të strukturës vettingut, të mënyrës se si ata e kanë bërë vettingun. Por kushtesi, nuk jam me akuzat e Theo Jakobs dhe me bullizimet që ai bën strukturës së vettingut. Dakord? Kushtesi. Ata zyrtarët e vettingut mos rrin si shushka kushtetuese atje, po të reagojnë. Në emër të ligjit, në emër të Republikës. Kjo nuk është politikë, kjo është shtet. Kjo ka të bëjë me dinjitet shtetëror. Dhe dinjiteti shtetëror vendoset në një sallë gjyqi. Në sallën e gjyqit ku është gjykata kushtetuese e shtetit. Kjo s'ka të bëj as me Edi Ramën, as me Sali Berishën, as me Ilir Metën, as me njëri tjetër. Ka të bëj me rregullat e shtetit. Pik. Okej, okay, do qëndrojmë këtu edhe shumë pak, por në qëfëse regjia më tregon në Wall statusin e fundit të kolegës time, Klodiana Lala, dua ta të menem sa më shpeqetit e mundur, i falenderit shumë. Shiko, Ylli, vjetre një loj ne të gjithë kemi njohur sensin e kapitullimit që shqiptarët kanë pasur ndaj të huajve. Të huaj kanë ardhur, sidomos 30 vjetë të fundit, në të gjithë profesionet, në të gjithë fushat e jetës, dhe naturisht ne kemi një nënshtrimi karakteristik të periudës otomane në base për të huaj një cilin a vjen këtu. Ti mendon që marrëdhënia me, dhe duke qënë ti ish minister, duke qënë institucionet të rëndësishme, duke njohur, duke qenë pjestar i sistemit të drejtësis, mund të kryonte një tjetër gjuhë të brëndshme
trupa e drejtësis, pra njerëzit e drejtësis në Shqipëri që u përballën me vetingun dhe me gjithë gjërat e tjera për të ndërtuar një marrëdhënie më të ndershme, më të drejtë, apo presioni ishte më i madh, apo frika e tyre për, si më thënë, për reperkusione, për pasoja, ishte shumë e madhe. Sepse u ndërtua ky raport kështu? Është një kombinim faktorësh. Po të rikthehemi dy emisione më parë, tek 10-qja e pikave të ambasadorit Mal Berisha. E keni biseduar ju aty në studio, këtu në këtë studio, dhe është fiks ajo që atë të bëjmë një reformë për ta dëmtuar drejtësinë, me qëllim që të ndërhyjë politika në marrjen e vendimeve. Ndërsa sa i takon çështjes së analizës së nënshtrimit ndaj të huajve. Shiko, për të mirë ose të keq ne duhet i pranojmë disa gjëra. Hore Plasari më ka thënë një herë në një muhabet privat që ne duhet mësohemi me figurat tona historike imperfekte. Jo, duhet mësohemi me rolin hibrid të tyre, se nganjëherë duke i vënë në monumente prej guri, duket sikur këto janë të shenjtë dhe të pa. Në fakt janë njerëz. Ato duken monolitik, por janë me dritë hijet e vetë. E kupton, kjo është gjithë historia. Pra, domethënë, Komisioni Ndërkombëtar i Monitorimit në vitin e parë të shtetit tonë, i Monitorimit Ndërkombëtar, na ka shkarkuar kryeministrin e parë të Republikës së Shqipërisë, Ismail Qemalin. Okay. Klodiana Lala, 55 minuta për para ka shkruar Fatmir Gjafaj, arkitekti reformës i cili bëri me sistemin e drejtësisë çfarë i desh i qefi dhe citoi i Lalën, u hakmor ndaj çdo prokurori i gjyqtari që s'u bind duke e shkarkuar nga detyra, e shpëtoi ndërkohë Benjaminët e tij. Ka nisur të flas. Për çudi ka filluar të ketë ankesa për institucionet e reja të ngritura në kuadër të kësaj reforme, prapë ankohet për çorbën që gatoi vet, e kuptoni sa rënd ka shkuar puna. Thot Klodiana Lala. Tani, unë vetë nuk jam në gjendje të kuptoj pse e ka shkruar. Asun se di. Është nuk e di motivet, por jo, do të thon kujt i referohet, çfarë i ka bërë përshtypje pse. Nuk pres që Fatmir Xhafa do bëjë oponencë qeverisë aq më pak reformës në drejtësi. Nuk e pres të gjë. Do të thon, kjo është ose është lojë politike ose është një prishje e vogël pazaresh, po që diku negociohen apo realizohen. Nuk e mendoj fare këtë skenarin që diçka ndodhur. Por ajo që thash pak më parë është ka të bëjë me dhe vazhdoj të insistoj. Në qoftë se duam që disi t'i vëm pikat mbi i, beteja për dinjitet shtetëror është e domosdoshme. Përndryshe, në qoftë se digniteti shtetëror na bie pasaporta e Republikës së Shqipërisë që ne mbajmë të gjithë, dhe sigurisht mos çuditemi kur polici qyrash i nivelit çfarëdoshëm të cilët do vendi të botës, na përplas ato kështu edhe pasaportën e tyre është krejtësisht legjitim. Dhe jo se nuk e bën, ëh? Jo, dhe e bëjnë pra këtë po them, po ama është krejtësisht legjitim sepse ne japim hapësirë këtij lloji interpretimi që bullizues të akuzuar më parë, si puna Teo Jacobs, që të vinë dhe të bullizojnë dhe të shantazhojnë dhe të godasin pa prova dhe fakte zyrtarët e vendit tim dhe ne të heshtim, të unë se pranoj. Të falenderoj me gjezemër ylli. Të dashur teleshikues, pas pak minuta do të flasim me një njeri i cili është imituar, jo vetëm nga aktorët, por është imituar nga të gjithë ata që e kanë admiruar gjatë një karriere të shkëlqyer. Në moshën 88 vjeçare, unë jam jashtëzakonisht i lumtur që të flas me të për sportin, për pasionin, edhe për njerëzit që e kanë bërë atë. Pas pak minutash, Ismet Bellova.